Ja të shku në Veternik ku raportun se ka shembje të dhejut, e mu dok pak si rastin gjashëm me shembjen e dhejut në Prizren, Prishtinë, po që këto për dallim është që 3 muj, kështu që të këqyrëm që gjendja shumë rrezik ajo. Okej, qëtash na, vetë se kena mri në Veternik, edhe që kjo pjesa ku është shemb dhejo, po e bllokoj ka komplet një kursi të automjetëv, që komësor po duhet me kalu qiknej, bashk me kire. Kena më mundu që prej Ministrisë Infrastrukturës me marrë dikon në pyetje, edhe pse deri më tani me media nuk janë tregu dhe shumë të shoqërueshëm, po gjithsesi kena me provu. Okej, numrat i provojna prap edhe ma vonë, për ndryshe kena edhe një mundësi në email, ja u dërgojna pyetjet. Nëse marrin përgjigje, natyrisht i gjeni në portalin e paparacit.